është gjithçka për mua. Alo, Maloja. Alo, Malo. Për 4 vite na kultivuan shfaqe, ekspozita, koncerte, performanca, të cilat paraqesin gjithmonë krijime artistike. Festivali Femart po vazhdon traditën e të mbledhurit, femra nga vendi jon, por edhe jashtë tij, të tregojnë, fuqizojnë një barazi gjinore përmes fushave të ndryshme. Edicioni 5 me radhë i këtij festivali hapi dyert me 40 aktivitete duke vazhduar për një javë. Femarti si çdo vet edhe këtë vet ka përgatitur një program mjaft të pasur artistik me shumë befasi, me artiste dhe aktiviste jo vetëm të njohura në Kosovë dhe rajon, por edhe në Ballkan. Jo vetëm në Ballkan, por edhe më gjerë të njohura ndërkombëtarisht. Këtë natë, në natën e parë të hapjes, kemi një program më të veçantë. Nuk do ta hapim këtë vit me fjalime ashtu si kemi mësuar në çdo festival. Këtë vit do e hapim me një stand-up komedi të përgatitur nga aktivistja Agnesa Qërimi. Pastaj do të kemi një dance teatr, një performancë artistike, cila flet për femicidin, do të thotë jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajone, përgatitur nga koreografia Reze Qerreti. Do të kemi një film të shkurtër artistik, të quajtur Heshtja. Pastaj kemi edhe një koktej rosti me muzikë të përgatitur nga DJ Jehona. E bojnë flamurin e LGBT-së pavet! Po, nëjse... Mënohën me më shefë kështu për fasina, më dhe se i kënë zonë pak të Jo bre, Tashë sa vite njëtë si një aktiviste e regullë, sa i përket barazis gjinore, është kjo Agnesa Qërimi, e që për të është era e parë të prezentohet me një stand-up komedi para një publiku. Më hapen shumë. Dejte, zote. Ja nisi mua në kue me na tre gukët i rritimin, ti... O, shqiptari, ku te brek, më... Fillimisht asë nuk e kumë pas si den primare që kumë është hera parë që për e bëjnë një stand-up. Kjo ka rjetë pasi që zona më ka tirë për faktin që e nje që aktivizmin tem të ashtë disa vite në shoqëri edhe e ka mendu që një ndërlidhje mes pak dozë humori, sarkazmes edhe qasaj që unë e bëj në realitet kanë me ndimu që me bo hapjen e këti festivali edhe realisht me rjetutje që ajo që ka me vazhdu në javët në vazhdim. Stand-upin e kom përgadit vetë, mirë po dëmë thonë ka pas ndimesë edhe prej vetë zonës edhe prej pjesmarzit tjerë të shoqnisime cilë ka një apë sugjerimet e veta. Unë jam kundërrajës e gruas në publik ose kundërshumë. Një përvoj, një realitet, një mendim të cilin Agnesa ka përjetuar e shprehu përmes historisë saj. Stand-upi është faktikisht ka me pas kogja sarkazm të dhe në totalitet përshirja e krejt tregimeve që ose storjeve që kanë me u tregu mbranda ti, në thelb kanë me pas qysh faktikisht na funksionon logjika neve, kështu si qytetarë këtij vendi dhe shqiptarë. Rrjedhimisht kam e tregu deri dikon përvoja jetësore të ndërlidhura me ato se qysh na mendojna edhe realisht qysh e shohim barazinë gjinore në sekuenca të ndryshme. Nata parë sole dhe shumë aktivitete tjera, vallëzime e filma, këtu në Teatrin Oda. Ditët dhe netët në vijim, ky festival do i filloj në orë të hershme në disa lokacionet të saktuara me punëtori nga Gjikodërs, ledzime nga Qibrije Demire dhe aktivitete tjera. Can you ask her if it hurts here, where I'm touching? What? Can you ask her if it hurts, if she feels pain here? Sonte nga ora 20 mund të disin shfaqen God's Dies nga regjisorët italian Camilla Sandri dhe Samuel Nicola. Ditët në vijemi kushton paneleve të diskutimit, ekspozitave nga Termokes dhe koncerte nga shumë artistë.